Jemi detyruar dhe shfrytëzimi për kryerjen e veprimtarive kriminale, martesa e detyruar ose e rreme dhe heqja organeve, është krim i rënd dhe shkelje e rënd e të drejtave të njeriut që kryhet me të vetmin qëllim përfitimin financiar nga grupet kriminale të organizuara. Përfitimi këto nga trafikimi e tregtia me njerëz, nga trafikimi e tregtia e abuzimi edhe me fëmijë. Duke pasur këtë në mendje, veprimet, puna e aktivitetet tona nuk guxojnë të kufizohen vetëm në kuadër të kësaj dite apo këtij muaji kundër trafikimit me njerëz. Por puna e angazhimi ynë duhet dhe do të vazhdojnë të jenë të përditshme dhe të intensifikohen edhe më tepër në parandalim dhe luftim të trafikimit me njerëz, në hetime, por edhe detyrimisht, në dënime meritore për trafikantet, si dhe në përkrahjen e të duhur e shërbime cilësore për viktimat e trafikimit. Republika e Kosovës e ka të etabluar kornizën legislative dhe institucionale në fushën e parandalimit dhe luftimit të trafikimit me qenie njerëzore. Qeveria e Republikës së Kosovës është e përkushtuar që edhe me tutje t'i parafrojë veprimet e veta me instrumente ndërkombëtare në veprimet antitrafikim. Po çfarë jemi duke bërë ne në institucionet e Republikës së Kosovës, ne institucionet që jemi pjesë e autoritetit kombëtar kundër trafikimit me njerëz. Puna, aktivitetet, por edhe të arriturat e këtij viti përfshin një gamë të gjerë përpjekjesh dhe para jush të nëmrojmë vetëm disa nga to. Zakonisht nuk flas kaq ka dale, po flas për përkthys, se për ndryshe plani veprimit 2022-2024 i strategjisë kombëtare kundër trafikimit me njerëz është duke zbatuar në përputhshmëri me objektivat e synuara. Secili institucion që është pjesë e autoritetit po punon, implementon dhe raporton këto aktivitete kundër trafikimit me njerëz. Në lidhje me pozicionimin tonë në raportet ndërkombëtare, para se gjithashtu në tip raport dhe në raportin Greta, shumica e rekomandime nga raporti i Gretas dhe tip raporti janë reflektuar si aktivitete në planin e veprimit të strategjisë kombëtare dhe autoritetet janë zotuar dhe janë duke implementuar këto aktivitete në përmbushje të këtyre rekomandimeve. Kemi pasur takime të vazhdueshme me institucione, mekanizma, hissedare, partner për parandalim e luftim të trafikimit me njerëz, por po ashtu edhe për mbrojtje e reintegrim të viktimave të trafikimit. Ky bashkëpunim është mbajtur me mekanizmin kombëtar, por po ashtu edhe me shtetet e rajonit në bazë të marrëveshjeve ndërshtetërore që kemi me Maqedoninë e Veriut, Shqipërinë dhe Malin e Zi, por po ashtu edhe me organizata qeveritare vendore, ndërkombëtare e të tjera. Disa nga aktivitetet e zbatuara nga autoriteti kombëtar kundër trafikimit që do t'i përmendin e vejmë janë mbështetur edhe nga Këshilli i Evropës, të cilin e falenderojmë. Njëri nga to është hartimi dhe miratimi i udhëzimit administrativ për databazën e viktimave të trafikimit, pastaj zhvillimi i databazës për viktimet e trafikimit dhe me lejoni të flas pak më gjatë, shpresoj që nuk ju lodhi për këtë zhvillim. Kjo databazë pas një pune të gjatë është instaluar dje me 17 tetor, pra. Kjo databazë është zhvilluar duke marrë parasysh praktikat e ndara nga observatori kundër trafikimit me njerëz në Portugali dhe është përshtatur për kontekstin ton vendor. Vlen dhe duhet të përmendet që jemi të parët në rajon me një databazë të tillë, që do të jenë ndihmës në identifikimin e duhur dhe në zhvillimin e politika përkatëse për parandalim të trafikimit me njerëz në përputhshmëri me trendet dhe tendencat aktuale. Pastaj, shkojmë me aktivitetet të tjera, kemi rishikuar rregulloren shtetërore për viktimat e trafikimit, kemi realizuar aktivitetet të vetëdijsimit nëpër shkolla mbi parandalimin e trafikimit me njerëz, kemi hartuar doracakun për mësimdhënës dhe profesionistët e arsimit, kemi pasur trajnime me gazetar lidhur me mënyrën e raportimit të trafikimit dhe mbrojtjes së viktimave. Kemi ngritur kapacitetet e ofruesve të shërbimeve sociale dhe të mbrojtësit të viktimave për identifikimin e hershëm.
Kemi organizuar trajnime për ngritjen e kapacitetit të inspektoratit të punës në identifikimin e hershëm të viktima pashtu, si dhe kemi ngritur kapacitetet për hetues dhe prokuror në identifikimin e fëmijëve viktima të trafikimit. Për gjatë vitit që po e lëm pas, janë zhvilluar edhe aktivitetet të ndryshme vetëdijsuese në lidhje me shfrytëzimin kibernetik. Ka pasur takime në shkolla me nxënës me qëllim të diskutimit të hapur mbi dukurinë e mbi rreziqet e kësaj dukurie, janë shpërndarë edhe materiale të ndryshme, gjithashtu kemi bërë edhe video në lidhje me këtë fenomene, e cila është publikuar në mediat tona televizive, por edhe në rrjetet sociale. Webfaqja për autoritetin kombëtar kundër trafikimit me njerëz ishte aktiviteti zotuar në plan të veprimit nga zyra koordinatorit. Pjesë e kësaj kanë qenë të gjithë anëtarët e autoritetit kombëtar, duke kontribuar në dizajnimin e kësaj webfaqe me qëllim që të gjithë të kenë mundësi të gjejnë informacione si legjislacion, informata të detajuara për të gjithë aktorët e autoritetit, informacione mbi aktivitetet vetëdijsuese të gjitha institucioneve në parandalim e luftim të trafikimit me njerëz, si edhe reintegrim të viktimave, por edhe çdo lajm i cili ka të bëjë me fenomenin e trafikimit me njerëz. Aktivitetet vetëdijsuese për fëmijë, nxënës, student, prindër, klerik, fetar, zyrtar të gjitha institucionet, që nga policia deri tek shërbyesit shëndetësor, trajnime për zyrtar profesional që çdo ditë bëjnë një punë të madhe për të parandaluar dhe luftuar këtë fenomen, nuk janë aktivitete për një muaj, por për 12 muaj pa rreshtur. Por po ashtu po organizohen takime të ndryshme me qëllim që të ngrisim vetdijen, të ndjekim trendet, të ndajmë përvojat e punës, të hartojmë dokumentet në favorin më të mirë të çdo viktime të mundshme të trafikimit në Kosovë e në rajon. Fëmijët në situatë rruge, sikur e dini ju më mirë son, janë kategoria më e cënueshme e komunitetit dhe mbrojtja e tyre është e domosdoshme, në veçanti mbrojtja nga keqpërdorimet përfshihet trafikimin në të gjitha format të kësaj dukurie. Puna e pandale në këtë fushë është përgjegjësi e obligimit të gjithëve që të mbrojnë fëmijët, të mbrojnë të drejtat dhe liritë fundamentale të njerëzit dhe të ndëshkojmë kryesit e vepra të tilla. Prandaj, kemi filluar punën në hartim të një plani kombëtar të veprimit për identifikimin dhe trajtimin e fëmijëve në situatë rruge, fëmijëve lëmosh kërkues dhe fëmijëve që braktisin shkollën. Institucionet dhe zyrtarët që janë pjesë e autoritetit kombëtar antitrafikim, por edhe partnerët tanë vendor e ndërkombëtar e kanë mirëpritur këtë iniciativë dhe janë bashkuar një grupi punues kreativ që tashmë ka hartuar versionin e parë të një plani tepër ambicioz të veprimit për trajtimin e kësaj çështje. Ditëve dhe javëve të ardhshme do të dëgjoni e do të shihni frytet e para të këtij veprimi që më tonë të adresojë njërin nga çështjet më të ndjeshme të kësaj fushë, çështjen e fëmijëve në situatë rruge. Sa i përket trafikimit në nivelin botror, raporti global i trafikimit me njerëz raporton një rënje prej 11% të detektimit të viktimave të trafikimit për herë të parë pas 20 viteve dhe gjithashtu thekson ngritjen e numrit të viktimave të vetraportuara dhe rënje të numrit të viktimave të identifikuara nga zbatuesit e ligjeve. Sfidat globale është e rëndësishme të parandalohen para se të gjendemi në situatë të përballemi me to dhe këto të dhëna janë tregues që kemi shumë punë për të bërë. Sot, sikur për herë është të rëndësishme të kuptojmë se parandalimi nuk është përpjekje vetme, nuk është përpjekje individuale, nuk është përpjekje e një institucioni a një organizate. Prandaj të punojmë së bashku, të inkurajojmë bashkëpunimin, për të krijuar një rrjet të fortë parandalues dhe të krijojmë një të ardhme ku ëndrat e asnjë fëmijëve posaçërisht nuk cënohen e nuk shuhen nga krimet e tilla. Në kuadër të fushatës së civjetme, cila ka sloganin mos hesht, janë përgatitur me kujdes e me kreativitet një gamë gjerë aktivitetesh, me karakter vetëdijsues dhe parandalues, mes tjerash edhe sesione informuese mbi trafikimin, sidomos me grupe të cënueshme, shumë materiale të shtypura informuese vetëdijsuese, tryeza të rrumbullakta, takime, debate e diskutimi për trafikimin, paraqitje televizive nga pjesëtarët e ekipeve tematike të autoritetit kombëtar, publikimi spotëve vetëdijsuese në televizione, vizita e diskutime në shkolla, cilat do të fillojmë që sot,
e shumë aktivitetet e tjera, që do t'jenë më të shpeshta, më të përqendruara gjatë një muajit të fushatës, por nuk do të pushojnë gjatë tërë vitit. Sikur e dini ju më mirë se unë, kur flasim për trafikimin, po flasim për jetë njerëzish. Shpesh herë, the nëse nuk punojmë së bashku, për jetë të thyera njerëzish. Prandaj sot po e shërojmë këtë ditë, por veprimet për parandalim dhe luftim të trafikimit do të bëhen gjatë tërë vitit pa ndërprerje. Dhe do të bëjmë të pamundurën në përkrahje dhe inicim të proceseve të cilat ndikojnë në parandalimin dhe luftimin e trafikimit me njerëz, e gjithashtu të proceseve që sigurojnë mbrojtjen dhe trajtimin e duhur të viktimave të trafikimit me njerëz. Shfrytëzoj rastin të theksoj se ne do të vazhdojmë të forcojmë dhe intensifikojmë veprimet për sfidat që na kanë shoqëruar, por edhe që na presin. Në këtë rast, nuk mund të mos përshëndes, po edhe të falenderoj nga zemra gjithë pjesëtarët e autoritetit kombëtar kundër trafikimit me njerëz, që të gjithë që janë si një ekip që krijon një sinergji të përhershme. Natyrisht e pashmangshëm, dua të falenderoj për kontributin e vyer e të vazhdueshëm partnerët tanë ndërkombëtar, Ambasadën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, Bashkimin Evropian, Këshillin e Evropës, organizatat IOM, OSBE, GEZ, Terdezom, e të tjera organizata ndërkombëtare. E falenderoj në këtë rast posaçërisht policinë e Kosovës, por të fundit, por jo më pak më rëndësi, falenderoj edhe organizatat jo qeveritare vendore që janë me ne në autoritetin kombëtar, e punojmë së bashku për të përballuar të gjitha këto sfida që u përmendëm. Unë juftoj të punojmë së bashku dhe duke qenë i sigurt për përkushtimin e gjithë secilit prej jush për një bashkëpunim cilësor, ju falenderoj për angazhimin tuaj në parandalimin dhe luftimin e trafikimit me njerëz, si edhe mbrojtjen e viktimave të trafikimit. Ju falenderoj shumë për praninë tuaj sot, e ju falenderoj shumë për vëmendjen. Unë e zgjata pak më shumë ndoshta se sa që është e pranueshme në këto raste, por tash do ta kaloj fjalën tek zotëri Kelmendi, duke shpreh kënaqësinë dhe falënderimin e madh që kam unë si koordinator, por edhe si autoritet kombëtar për bashkëpunimin me të, edhe kënaqësinë që sot është me ne. Zotëri Kelmendi. Faleminderit shumë, i nderuar i zëvendës Ministri i Punëve të Brendshme dhe koordinator kombëtar për rastet të trafikimit me qenin njerëzor, zoti Gashani, i nderuar i shefi i zyrës së Këshillit të Evropës, zoti Frank Power, i nderuara zëvendës shefe e zyrës së BE-s, Eva Palatova, i nderuar zëvendës drejtori i përgjithshëm të Policisë së Kosovës, zoti Dejan Janković, të nderuar partnerë ndërkombëtar, të nderuar anëtarë të autoritetit kombëtar kundër trafikimit, të nderuar të pranishëm. Më vjen shumë mirë që dhe kam nderin që të marr pjesë në këtë konferencë për të shprehur gatishmërinë e prokurorit të shtetit për parandalimin dhe luftimin e kësaj dukurie mjaft negative dhe mjaft e rrezikshme për shoqërinë e në veçanti për viktimat e trafikimit të qenieve njerëzore. Trafikimi me qenie njerëzore paraqet njëra ndër veprat më komplekse që është parashikuar në Kodin Penal të Republikës së Kosovës. Ky kompleksitet është rezultat i vetë strukturës së veprës penale të trafikimit, sepse në kuadër të kësaj vepre penale ose kësaj dukurie janë përfshirë shumë veprime të cilat po të shikohen si të veçanta paraqesin elemente të shumë veprave tjera penale të parashikuar në Kodin Penal të Republikës së Kosovës. Andaj, edhe trajtimi profesional dhe me përkushtim i kësaj vepre penale ose kësaj dukurie kërkon që të gjithë zbatues të ligjit të qasin kësaj dukurie me një profesionalizëm dhe me një qasje shumë humane ndaj viktimave të trafikimit. Bazuar në raportet ndërkombëtare, Kosova ka shënuar rezultate të theksuara për parandalimin dhe luftimin e trafikimit të qenieve njerëzore, mirëpo ende ka nevojë për qasje me profesionale dhe konstruktive të gjitha institucioneve që në forma të ndryshme trajtojnë rastet e viktimave të trafikimit të qenieve njerëzore. Kosova ka një infrastrukturë shumë të mirë ligjore, duke ju falendëruar edhe partnerëve tonë
ndërkombëtar që na kanë mbështetur për hartimin e kësaj infrastrukture. Këtu duat përmend kodin penal, i cili ka përfshi në vete pothuajse të gjitha standardet ndërkombëtare, gjitha dokumentet ndërkombëtare, i ka bërë pjesë të legjislacionit të vet, dhe kodin e procedurës penale që po ashtu ka përfshirë standardet më të larta për trajtimin e viktimave të trafikimit të qenieve njerëzore. Ne, siç e dini, kemi edhe ligj të veçantë për parandalimin dhe luftimin e trafikimit të qenieve njerëzore dhe mbrojtjen e viktimave. Kemi ligj të veçantë për kompenzimin e viktimave të krimit. Kemi ligj të veçantë për mbrojtje të dëshmitarëve. Dhe strategji kombëtare dhe plan të veprimit për zbatimin e kësaj strategjie që është hartuar në bashkëpunim të plot në mes të institucioneve vendore dhe ndihmën dhe mbështetjen e partnerëve tonë ndërkombëtar. Prokurori i shtetit ka dhënë kontributin e vet në çdo rast kur është paraqitur nevoja për ndihmë, qoftë në hartimin e legjislacionit bazik për parandalimin dhe luftimin e trafikimit të qenieve njerëzore, qoftë edhe për mbështetje të gjithë atyre që trajtojnë viktimat e trafikimit. Nga zyra e kryeprokurorit të shtetit është caktuar një prokuror që është si koordinator mbrana sistemit prokurorial, i cili ose e cila ka për detyrë që të mbështesë të gjithë prokurorët që kanë nevojë për një trajtim sa më të mirë dhe sa më të drejtë të këtyre rasteve. Koordinatori po ashtu është pjesë e autoritetit kombëtar për parandalimin dhe luftimin e trafikimit të qenieve njerëzore dhe ka dhënë dhe do të jap një kontribut të veçantë në çdo rast kur autoriteti ka nevojë për mbështetjen e këtij koordinatori. Gjithashtu, ne kemi bashkëpunuar edhe me partnerët tonë ndërkombëtar sa i përket rasteve të trafikimit. Kemi caktuar po ashtu edhe koordinatorë të veçantë për secilën prokurori themelore që do të jetë pikë kontakti, po do të jetë edhe prokuror që do të mbështesë gjithë prokurorët tjerë në rastet kur ata kanë probleme me çasje, probleme profesionale sa i përket trafikimit të qenieve njerëzore. Gjithashtu, prokurori i shtetit ka dhënë një kontribut të çmuar sa i përket trajnimit të prokurorëve, zyrtarëve të policisë dhe zyrtarëve tjerë që trajtojnë rastet e trafikimit të qenieve njerëzore, duke u angazhuar edhe si trajnues në cilin do rast që është ftuar nga organet ose organizatorët e këtyre trajnimeve. Me këtë rast, dua të përmend në mënyrë të veçantë mbështetjen që ka dhënë ambasada e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, e cila na ka mundësuar që të takohemi gati çdo javë për të trajtuar problemet, sfidat që kemi ne prokurorë për rastet e trafikimit të qenieve njerëzore. Këtë rast dua të falenderoj në mënyrë të veçantë Elizën, e cila ka organizuar takimet tona, ka mbështetur dhe na ka dhënë mundësinë që koordinatorët e rastet të trafikimit në secilin prokurori, por edhe prokurorët për të mitur që punojnë këto raste, të takohen, të diskutojnë dhe të zgjidhin problemet dhe sfidat që kanë gjatë trajtimit të këtyre rasteve. Lidhur me parandalimin dhe luftimin e trafikimit të qenieve njerëzore dhe kompenzimin e viktimave të krimit, më lejoni t'ju them se Prokuria e Shtetit ka një bashkëpunim shumë të mirë me të gjitha institucionet që kanë në kompetencë këtë aktivitet. Këtu dua të them se Kosova është shembull për gjitha vendet e rajonit, sa i përket legjislacionit për kompenzim të viktimave dhe sa i përket metodave dhe mënyrës së funksionimit të Komisionit për kompenzim të viktimave të krimit. Ne jemi i vetmi vend në Evropë, s'po them për botë se nuk jam shumë i sigurt ta them. I vetmi vend që kemi parapa mënyrë të plotësimit të buxhetit të parapar për kompenzimin e viktimave të krimit. Secili person sot që shpallet fajtor me akt gjykim të gjykatës është i detyruar të paguajë një shumë të caktuar që shkon drejt për drejt në fondin për kompenzimin e viktimave të krimit. Edhe ajo shumë shkon prej 30 euro deri në 50 euro, varësisht se në cilin departament dikush shpallet fajtor. Pra, përveç buxhetit të shtetit, që është parapa për kompenzim të viktimave të krimit, është parapa edhe mënyra e plotësimit të këtij buxheti për kompenzimin e viktimave të krimit. Vetëm sa për kurreshtit ju them, kam kërkesa të vazhdueshme nga shumë partnerë tonë, sidomos të rajonit, që të marrin edhe legjislacionin, por edhe praktikat e Kosovës lidhur me kompenzimin e viktimave të krimit. Dhe unë i bëj ftesë nga kjo konferencë të gjitha viktimave të krimit
që të shikojnë legjislacionin dhe të shikojnë mundësinë e kompenzimit të viktimave sipas legjislacionit fuqi. Do ta kenë mbështetjen edhe të mbrojtësve të viktimave që punojnë në kuadër të zyrës së kryeprokurorit të shtetit. Në zyrat e prokurorëve të Kosovës, rastet e trafikimit të qenieve njerëzore gjithmonë trajtohen me prioritet, sidomos ato që janë me paraburgim. Ne konsiderojmë se parandalimi dhe luftimi i kësaj dukurie jo vetëm që është detyrë jona ligjore, por kjo ndikon shumë edhe në parandalimin e numrit të viktimave dhe plotësimin e standardeve ndërkombëtare për trajtimin e këtyre rasteve. Ne po bëjmë përpjekje që të përfundojmë disa raste të arritura në zyrat e prokurorëve brenda afateve ligjore. Mirëpo, siç e dini ju, për shkak të numrit të vogël të prokurorëve që ka qenë deri vonë, ka qenë një grumullim i rasteve. Ne kemi arritur që ta zvoglojmë shumë këtë numër të rasteve, sidomos të rastet të trafikimit të qenieve njerëzore. Lejoni që t'ju them vetëm në vitin 2022, kishim gjithsejt në punë 96 raste me 147 persona, ku janë ngritur 54 akt akuza, ku janë përfshirë 77 persona, dhe më gëzon fakti se nga 11 aktgjykime që kemi pranuar nga gjykata, të gjitha janë aktgjykime dënuese. Vetëm një është lirues dhe për cilën ka pas një ankesë, e cila ankesë është aprovuar nga gjykata e apelit. Vetëm në 6 mujorin e këtij viti kemi 65 raste në punë me 99 persona. Deri tani kemi arritur të kemi 20 aktgjykime nga gjykata për 25 persona. Të gjitha aktgjykimet janë aktgjykime dënuese. Sa i përket sanksioneve penale, nuk do të flas, me qenë se kemi edhe gjyqtar të pranishëm në këtë konferencë. Por e dim që partnerët tonë ndërkombëtar na kanë sugjeruar që këto sanksione penale të jenë më të ashpra dhe shpresojmë që në të ardhmen këto sanksione do të jenë të tilla. Këtu dua të shpreh një shqetësim dhe këtë konferencë ta shfrytëzoj për një ftesë publike për ata që ndajnë buxhetin për sistemin prokurorial të Kosovës. Ne në Kosovë kemi një njësi divizion që quhet Zyra për mbrojtjen e viktimave. Funksionon në kuadër të zyrës së kryeprokurorit të shtetit. Janë vetëm 23 mbrojtës të viktimave në tërë territorin e Kosovës. Janë shumë pak. Ju i dini problemet që kanë pas viktimat e krimit në Kosovë. I dini mënyrën se si kanë kaluar ato viktima, shpeshherë edhe në mungesë të numrit të mjaftueshëm të mbrojtësve të viktimave. Ligjet që janë aprovuar dhe janë në fuqi parashojnë detyrim të mbrojtësve të viktimave që të marrin pjesë jo vetëm në seancat fillestare, por edhe në seancat gjyqësore. Dhe mos pjesëmarrja e tyre ka si pasojë dënimin e mbrojtësve të viktimave deri në 500 euro për mos pjesëmarrje në seancë. Pra, përveç që dëmtohen viktimat, dëmtohet edhe vetë buxheti i Kosovës, se në fundit ai dënim paguhet nga buxheti i Kosovës. T'ju them që në vitin 2022, Zyra për mbrojtjen e viktimave ka trajtuar 2847 raste. Prej tyre 39 raste të viktimave të trafikimit me qenie njerëzore. Vetëm prej janarit deri në qershor të vitit 2023 janë trajtuar nga Zyra për mbrojtjen e viktimave të krimit 1413 raste. Prej tyre 14 raste janë të trafikimit me qenie njerëzore. Pra siç po shihni, numri i viktimave të trajtuara nga ZMLV-ja është rreth 3000 raste në vit. Ndërsa numri i mbrojtësve është vetëm 23. Pse? Për shkak se nuk ka buxhet për të caktuar ose emëruar mbrojtës të ri. Ne kemi kërkuar edhe nga zyrtarët kompetent që vendosin për buxhetin e sistemit prokurorial që të shtohet ky buxhet, të rritet ky buxhet. Deri më tani nuk kemi marrë përgjigje pozitive. Shpresojmë që qeveria e Kosovës do të reflektojë karshi nevoja për shikimin e buxhetit të sistemit prokurorial, ku përfshihet Zyra për mbrojtjen e viktimave, në mënyrë që ligjet që janë fuqi të zbatohen dhe realizohen të drejtat e këtyre viktimave. Deri më tani, mund të them që ne si Prokurori i Shtetit kemi një bashkëpunim të shkëlqyeshëm me zëvendës ministrin që është edhe koordinator nacional
për rastet e trafikimit të qenie njerëzore dhe falenderoj shumë për mbështetjen, për gatishmërinë që ta mbështes sistemin, në veçanti zyrën për mbrojtje të viktimave, e cila në fund të fundit është pasqyrë e qasjes së shtetit ndaj viktimave të trafikimit. Duke ju uruar sukses në konferencë, ju falenderoj shumë që më dha fjalën. Faleminderit shumë, zotri Kelmendi. Është jo vetëm obligim që të punojmë së bashku edhe të jemi së bashku në autoritetin kombëtar, por është gjithmonë edhe kënaqësi me punu së bashku me gjithë ju nga Prokuroria e Shtetit. Tani ja kalojmë fjalën zotrit Dejan Janković, zëvendës drejtori i përditshëm i Policisë së Kosovës. Faleminderit për praninë, zotri Janković. Faleminderit shumë, të nderuar zëvendës ministër Gashani, të nderuar udhëheq detyret zotri Kelimendi, kryeprokurori i Shtetit, të nderuar pranishëm, të nderuar përfaqësues institucionet vendore dhe ndërkombëtare, partnerët, të nderuar zonjat dhe zotrit. Në emër policisë unë kam përgatitur një fjalë rastit dhe ju dini që trafikimi me njerëzve si një nga shkeljet më të rënda të drejtave dhe lirive të njeriut fatkeqësisht ka prekur edhe shtetin tonë Kosovës. Duke marrë parasysh rrezikun dhe pasojat që vjen nga kjo dukuri, Policia e Kosovës ka marrë masa në ngritje e kapaciteteve të saj organizative dhe profesionale, me qëllim të zbatimit me efikasitet të ligjeve vendore dhe dokumenteve ndërkombëtare, me tekst të veçantë për mbushje e obligimeve që dalin nga strategjia kombëtare 22-2026 dhe plani i veprimit që derivon nga kjo strategji. Policia e Kosovës, përmes drejtorisë përhetimit e trafikimit me njerëz, është drejt për drejt angazhuar në zbatim e 5 objektivave strategjike, por në veçanti është fokusuar në parandalim, identifikim dhe mbrojtje e viktimave, hetimin dhe arrestimit e të dëshyrëve dhe fuqizimi e bashkëpunimi rajonal dhe ndërkombëtar. Trafikim me njerëz është një dukuri kriminale e ndërlikuar dhe mjaft komplekse. Ky krim përcjellet edhe me vepra tjera kriminale, ku trafikantët dhe grupet kriminale përpiqen në vazhdimsi të gjejnë mënyra dhe forma të ndryshme të kryerjes së veprës penale duke e ndryshuar mënyrën e veprimit. Referuar vlerësimeve konsiderohet se ndër faktorët kryesor të trafikimit me njerëz në Kosovë janë gjendja e rënd ekonomik dhe social që vën viktimat në situata lehtë të manipulueshme dhe të mashtrimit, moskujdesi i duhur prindërit dhe familjarët në veçanti ndaj fëmijëve, braktisja e shkollimit, si mungesa e njohurive për pasojat të trafikimit, si dhe faktorë të tjerë. Statistika tregojnë se gjatë kësaj faze është rritur efikasiteti dhe efektiviteti i Policisë së Kosovës në identifikim dhe ndjekjen penale të kryesave të veprave penale, rastet të dërguar në prokurori me kallëzim penal, arrestimeve të personave, identifikim dhe asistim të viktimave të trafikimit. Referuar të denave nga viti i kaluar deri me tani, Policia e Kosovës, përkatësisht drejtoria, me qëllim të parandalimit dhe identifikimit e hershëm ka zhvilluar 42 plane operative dhe 106 operacione në zbatim të rasteve. Planet operative kanë pasur në fokus identifikimi të fëmijëve në situata rrugë si viktima të mundshme të trafikimit, kontrollimit të saloneve të masazhes si vendet ku pohasen vepra penale, kontrollim i lokaleve, klubeve të vallëzim
e të tjera. Në total janë kontrolluar 266 lokacione të cilat përfshin qendra masazhi, lokale klube ose klube vallëzimit se objekte tjera. Këto veprimet janë kryer duke bashkëpunuar edhe me institucionet tjera, në veçanti me inspektoriatet si ajo e tregut nga Ministri i Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, me ATK-s, me inspektorët e punës dhe inspektor komunal. Drejtoria për hetim trafikimit njerëzor ka iniciuar për hetim penal 154 rastet në ndryshim për trafikim me njerëz dhe veprave tjera që ndërlihet me trafikim. Janë dërguar me kallëzim penal 91 rast, prej tyre 13 rast për trafikim me njerëz, ndërsa 78 rastet për vepra tjera penal që ndërlihet me trafikim. Janë arrestuar gjithsej 233 persona të dyshuar për veprat penale të trafikimit me njerëz dhe vepra tjera që ndërlihet me trafikim. Vetëm për trafikim me njerëz dhe shërbime seksuale të viktimes së trafikimit janë arrestuar 29 persona të dyshuar. Janë identifikuar 18 viktima të trafikimit të cilat janë trajtuar sipas procedurës standarde të veprimit. Në fushën e bashkëpunimit ndërkombëtar, Drejtoria për hetimin trafikim me njerëzor ka shëmbuar 47 informata me vendet të tjera. Policia e Kosovës mbetet e përkushtuar në luftim e të gjithë lojeve të krimit të organizuar, duke dhënë kontribut e saj edhe në luftim krimit transkufitar, të fuqizojnë bashkëpunim me akteret relevante si në nivel kombëtar, ashtu edhe atë ndërkombëtar, me qëllim të krijimit të një ambienti më sigurt dhe eliminim e çdo forme të krimit, tekst të veçantë në trafikim me njerëz. Në fund, falënderim i veçantë në arritje e rezultatet tona ju dedikohet qytetarëve të cilat kanë bashkëpunuar në raportimin të rasteve në Policisë e Kosovës. Njëherë i ftoj për të vazhduar edhe me fuqishëm në këtë bashkëpunim, duke ju përgjigjur edhe sloganit të kësaj fushate që të jemi vigjilent, të shohim se çfarë po ndodhet rreth nesh e që mos heshtim, por të raportojmë krimit, sepse ashtu edhe arrim që bashk të mundim këtë të keq. Faleminderit shumë për vëmendje. Faleminderit shumë, Zotri Janković, faleminderit shumë, kolonele Flërie për pranin. Nuk mund të mos falenderoj edhe kapitan Riza Muratin për krejt bashkëpunimin, po ashtu edhe komunikimin e shkëlqyeshëm, e shoqënor, e ta falenderoj për punën që bën në autoritetin kombëtar kundër trafikim. Shpresojmë që do të vazhdojmë kështu. Sikur e patë në fillim fjalimin tim, shumë prej pikave, disa prej pikave ngërthenin në vetë aktivitete cilat i kemi bërë së bashku gjithë këtu, por kanë qenë të mbështetura shumë nga to nga Këshilli i Evropës, prandaj unë me kënaqësi ja jap fjalën zotri Frank Power, që është shef i zyrës së Këshillit të Evropës në Prishtinë, në Kosovë. Zotri Frank. Faleminderit shumë, mirëmëngjesit të gjithëve. Dear Deputy Minister Kashani, dear Deputy Minister Dobra, dear Acting Chief State Prosecutor Kilmendi, dear Deputy General Director of the Kosova Police Janković, dear Deputy Head of EU Office Palatova, dear partners from Kosovo institutions, duty bearers, international partners and colleagues from the Council of Europe. I'll also try to speak slowly for the translators.
It's a great pleasure for me to be here once again to mark with government and other partners the EU Day of Action Against Trafficking in Human Beings, to commend the efforts of the government of Kosovo and other actors in combating the scourge. And I'm also grateful for the invitation to speak here, as it also gives me an opportunity to briefly highlight the support that the Council of Europe has been able to offer to those efforts in Kosovo. In that context, first of all, I'd really like to pay tribute to the work of all Kosovo institutions, especially the Ministry of Internal Affairs, and in particular to the Deputy Minister and National Coordinator, Berem Gashani, for the excellent cooperation that we've enjoyed now for a number of years. As has been highlighted previously on a number of occasions, the phenomenon of trafficking in human beings is highly complex and multifaceted. And it's also fundamentally a violation of the human rights of victims of trafficking. And that's why our collective response must also be multifaceted and must also focus on the rights of victims. The Council of Europe has been at the forefront of the international response to human trafficking for almost 20 years. Our efforts are grounded in the provisions of the Council of Europe Convention on Action Against Trafficking in Human Beings, which was adopted in 2005 and came into force in 2008, and the monitoring body of the Convention, known as the Group of Experts on Action Against Trafficking in Human Beings, better known as GRETA, oversees the extent to which state parties abide by their obligations under the Convention and identifies areas where greater efforts should be focused. Across all Council Europe projects which we implement in Kosovo, we aim to support local institutions in meeting Council Europe standards as codified in our various legal instruments in the fields of democracy, human rights and rule of law. And the work in relation to anti-trafficking here in Kosovo and across Europe is no exception. In 2020, the GRETA carried out its second evaluation of anti-trafficking standards and structures in Kosovo, publishing its recommendations in 2021. Those recommendations have guided not only our work, but also, we're very happy to say, the work of government. As the Deputy Minister pointed out, and we'd like to commend the fact that many of the GRETA recommendations have been included in the National Strategy Against Trafficking, and we stand ready to continue to provide support to the implementation of the strategy. In this regard, through our multidisciplinary project entitled Enhancing Anti-Trafficking Actions, we've been able to support numerous processes across a wide range of institutions charged with the responsibility of preventing and investigating human trafficking in a victim-centred and human rights-based manner. If I may, I'll touch briefly on a few of the specific actions and achievements under that project. The Deputy Minister has already referred to the database on human trafficking, so I'd simply note that it's very important to understand that reliable data collection is of the utmost importance when it comes to the identification and referral of victims of trafficking, and we very much hope that the database, when operational, will be a valuable tool in this regard. We've also supported the organisation of cross-sectoral training activities to enhance the anti-trafficking response of labour inspectors, education professionals, social services, victims advocates and the criminal justice sector. We've been happy to support the Ministry of Education, Science, Technology and Innovation to develop and publish a handbook for education professionals on the prevention of human trafficking and the referral of victims. We've helped support the revision of the regulation for the operation and labour in shelter for protection and rehabilitation of victims of human trafficking. And recently we concluded an intensive training for police and prosecutors on recognising child trafficking, focusing on children in street situations and involved in begging, a category which requires a special attention, as highlighted by the Deputy Minister. And finally, last year, we supported the National Coordinator and his office on a month-long campaign with awareness-raising materials and lectures for children. In close cooperation with the Ministry of Education, around 700 children across a number of regions in Kosovo received information on the risks of human trafficking and the reporting mechanism that exists. And we're proud to continue this support in this year's campaign. To conclude, I want to emphasise that while we at the Council of Europe are of course proud of the support that we have been able to offer to government and other actors here in Kosovo, any success in this field has been, of course, the result of the ceaseless efforts of all of the responsible authorities, from government to police and law enforcement, to social services, to educators and many others.
It's only through all responsible authorities working together in a coherent and consistent manner that real progress can be made against the challenge of human trafficking. Thank you all very much once again, and I would like to wish you every success in your future efforts to eradicate this serious human rights threat. Faleminderit shumë, Frank, për bashkëpunimin, për komunikimin e shkëlqyeshëm. Faleminderit Anil shumë për punën e përbashkët gjatë tërë vitit. Shpresojmë që të vazhdojmë kështu. Tani ftoj zonjën Eva Palatova nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë. Faleminderit shumë për pranimin, zonja Palatova. Përshëndetje. Good morning, dear Deputy Minister Gashani, ladies and gentlemen. Today is an important day, also from the European Union perspective. I am very happy to see you all here, where we can all together mark this day established by the European Commission in 2007. That's important to highlight here, that this goes back on an initiative of the European Commission. And we very, very much appreciate that Kosovo has joined us in highlighting this day, and that you actually mark this day with us every year. This is very much appreciated. This day not only serves to remember and commemorate the victims of human trafficking, it also reminds us to raise awareness in our societies, increase exchange of information, adapt to the best practices to fight trafficking, and enhance capabilities for investigation and prosecution. And this is what we've been listening here today, how much you've been doing and how many measures your authorities have taken in this regard. The fact that organized criminals exploit vulnerable people for financial gain is a shame for all humanity, and it is a modern slavery. The EU Charter of Fundamental Rights explicitly prohibits this form of serious and organized crime, and the Treaty on the Functioning of the European Union defines it as a particularly serious crime with a cross-border dimension. The European Union has developed a solid, comprehensive legal and policy framework to address trafficking in human beings. We have an EU anti-trafficking coordinator who has a horizontal mandate to provide strategic orientation for operational and political level work in areas ranging from security to migration to justice, equality, anti-discrimination, fundamental rights and employment. Previous speakers already described the many measures taken already to fight this complex problem. I want to highlight, and I'm here to do that, to say that Kosovo is not alone in this fight. The European Union will continue to assist your authorities by bringing our experiences and expertise through existing tools and instruments, but also through financial assistance. And please allow me to use this opportunity to inform you that the European Union has recently started under the pre-accession instrument a regional project which covers all Western Balkan 6 countries, which is called EU Support to Strengthen the Fight Against Migrant Smuggling and Trafficking in Human Beings in the Western Balkans. 33 million euros are allocated for the region for this cross-border cooperation, and this project is implemented by GIZ, the Civil Pole, Ministry of Interior of Italy, and Ministry of Foreign Affairs of the Netherlands. And it is an important point for us to enforce and support cross-border cooperation. We are confident that this project will effectively fight the migrant smuggling and trafficking in human beings in Kosovo and Western Balkan region. We encourage Kosovo authorities to continue efforts to build strategic partnerships with civil society, ensuring that NGOs offering support to victims are provided with adequate funding. We must use all tools, instruments, policies and assistance services available to us to combat trafficking in human beings and help the victims. Kosovo's legislation on trafficking in human beings is broadly in line with the relevant EU acquis, but implementation needs to improve, especially regarding the above-mentioned proactive identification of victims, ensuring assistance and support and increasing prosecution and conviction of all perpetrators. I am glad to be here with all the
the relevant stakeholders in this effort today. Personave që I kryen In këto vepra. conclusion, let me reiterate that combating trafficking of human beings is an individual responsibility as much as a collective one. Therefore, everyone's contribution and dedication in Kosovo is required to see concrete results in fighting this atrocious phenomenon. And thank you for your attention and thank you for rolling out all the campaigns this year again. Thank you. Këtë konferencë, këtë fushatë dhe këtë Palatova, faleminderit shumë për bashkëpunimin e për mbështetjen e Bashkimit Evropian. Përfaqësues të Këshillit të Evropës së Bashkimit Evropian tashmë folëm, po unë nuk mund të mos e përsëris falënderimin tim për partnerët e tjerë ndërkombëtar, para së gjithash ambasadën e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, IOM, OSB, GIZ, Terdezom, pajtimi nuk është sot me neve për disa arsye objektive. Unë ju falenderoj të gjithëve për një bashkëpunim cilësor gjatë tërë vitit. Në fond, pasi që askush tjetër nuk ka kërku fjalë, unë ju falenderoj posaçërisht pjesëtarët e autoritetit kombëtar antitrafikim, gjithë së bashku, po edhe gjithë secilin me rend, e adhuroj energjinë e juaj, atmosferën e mirë që krijoni kur punoni së bashku, duat sinergjinë që krijoni kur punoni